Me deputetin e Partisë Socialiste, zotin Petro Koçi. Mirë, ne do të shkojmë në këto momente në një lidhje Skype në Athinë me Edmond Gurin, kolegun ton atje. Ka zhvillime në Greqi, Demokracia e Re ka pritet tashmë të fusi në listën për zgjedhjet për Parlamentin Evropian, Pirodhimën, i cili është peshkrici kampioni olimpik, deri para disa viteve ka qenë deputeti Pasokut. Edhe ai si politikan shqiptar njëherë ka lënë Maltas, njëherë Djathas, njëherë në qendër. Por për Pirodhimën dhe të tjerat kam Edmond Gurin. Guri, përshëndetje. Përshëndetje, Gathila. Atëherë është konfirmuar që Nea Demokracia, Demokracia e Re, pra e kryeministrit Mitsotakis do të ketë në listë emrin e Pirodhimës? Vendimi përfundimtar do merret pas kthimit të zotit Mitsotakis nga Brukseli, i cili do të shpallë dhe listën e plot kandidatëve për evitet në për një ulës e parlamentit elementar. Nga ana tjetër kemi sot publikimin e 20 emrave nga Demokracia e Re, një listë të personave që janë kandidat për eurodeputet në zgjedhjet e radhës. Pra sot do të publikohen disa emra? Janë publikuar, është dhënë për publikun dhe për mediat një listë për 20 emrash, ku ndërta, siç e ju that më herët, të spikatin disa emra të cilët janë gazetarë që kanë mbështetur këtë qeveri, janë zoti Pirodhima me dy shtetësi shqiptare dhe greke, me kompsi greke, një figurë cila ka qenë, pra u bë politikan falë Pasokut, ka qenë deputet me partinë Pasokut, më pas kaloi tek Federata e Peshmitis, ka qenë në Amerikë, ku ka qenë drejt kandidatur aty ekipin e Peshmitis të Amerikës, më pas është kthyer në Greqi, është pjesë e Federatës së Peshmitis së Greqi, një figurë e shtuar që shpeshherë ka marrë trepër dhe vazhdon të rreqë vëmendjen e mediave. Gjithsesi është një figurë e cila të paktën për pjesën e minoritarëve është figurë që gëzon respekt dhe mund të rreqë vota nga ajo pjesë. Ndërkohë që u fol më herët edhe për emrin e Fredi Belerit. Fredi Beleri është folur jo thjesht këto ditë, si këto ditë është një bisedë që po bëhet një rikthim në vëmendje. U diskutua edhe vitin e kaluar, pa ka qenë një ato opsionet që Greqia mendonte si kundërpërgjigje ndaj Shqipërisë, mirë po aktualisht, edhe pse Fredi Beleri është paraqitur në media pra për të parë testimin në opinion publik nga një grup politikanësh që spikasin, që janë të themi të djathës së djathës, që vinë nga një i njëti forcë politike në të kaluarën, e kanë paraqitur, i është propozuar Mitsotaki si një game changers, pra për Fredi Beleri, që mund të tregjë vëmendje shumë vota në këtë moment, mirë po, ka një mendim të dytë, po nga Mitsotaki dhe nga shumë politikanët e kryesorë nga Demokracia e Re, sepse rasti Beleri në qoftë se kandidat mund të jetë një fenomen i cili mund të kthehet bumerang dhe të jetë negativ për Greqinë, duke humbur diplomacia greke dhe vetë Greqia në këtë rast. Gjithsesi, për jetë ditë vijim të shikojmë nëse Fredi Beleri do të jetë apo jo në listat e kandidatëve të Demokratisë së Re për eurodeputet. Dhe deri tani ka bërë një zgjedhje të mesme, duke përfshirë një tjetër le të themi minoritar siç është Pirodhima, një emër i cili shpesh edhe në deklaratat e tij për Shqipërinë. Pirodhima, për isë vërtetës, me deklarati ka luajtur, ta themi, kartën e nacionalizmit, normalisht një tonë shumë herë më të lurt, më të ullët, por gjithës e cilë deklarati ka qenë shumë sensibile, ka qenë shumë, shpesh herë, kanë prekur opinionin, kanë kryu atë zhgënjimet të dy krahët, herë ndaj palës shqiptare dhe herë ndaj palës greke, por gjithsesi është një figurë i cili gëzon respekt shumë të madh dhe siç e thash, gjithmonë vëmendjen e mediave në Greqi për vetë faktin që është një olimpionik i cili ka të paktën 3 medalje për Greqinë të fituara prej tij. Si është komentuar propozimi i emrit të Pirodhimës, duke u nisur nga fakti se për herë të parë ai ka qenë pjesë e Pasokut? Kjo është një pjesë e cila është për diskutuar dhe diskutohet në politikën greke, po gjithsesi në strategjinë e Demokratisë së Re, zgjedhja e Pirodhimës në këtë post nuk është rastësore, është një zgjedhje e cila gjykohet mendon se ai do të zgjidhet të jetë një eurodeputet në Parlamentin Evropian, do të jetë një zë i cili do të përcjellë problemet e minoritetit grek në Shqipëri dhe sigurisht edhe rastin Beleri. Pra Pirodhima ka treguar në të kaluarën që nuk heziton të pronunciot apo të deklaroj apo të paraqesi problematika të tillë. Edhe pse për të vërtetës ka patur përplasje me hakimin e ardhur në Parlamentin Grek, ku ka qenë deputet në Pasokun, gjithsesi vitet e fundit ai ka bërë një kthesë duke qenë më
i djathtë në pozicionimin e tij dhe në mënyrën e tij të politikbërjes. Kush nga partitë në Greqi dhe i tani, si pas le të themi edhe nëse ka nisur sondazhet, do të nxjerrë më shumë eurodeputet për në Parlamentin Evropian? Sigurisht Demokracia e Re, ajo që vjet re të paktën nga sondazhet më të fundit, që është një shqetësim shumë i madh për qeverinë aktuale, e cila tregon një rënje me gati 50%, me duke marrë parasysh votimet e fundit ku Demokracia e Re fitoi me 41%, gati 41% të votave ndotar. Aktualisht sondazhet e të paraqesin me 22-23%, ka një ndryshim në krahun tjetër të opozitës, ku PASOK ndërkohë që ishte forca e dytë, ka kaluar tani me forca e tretë, rritje e Sirizës, me problemin shumë të madh që ka pasur në gjinë e saj me shpërbërjen, duke ikur pjesa më e madhe, pasi duket që e ka gjetur vetveten dhe po fillon të rimë këmbët. Gjithsesi, një goditje tjetër e madhe ndaj qeverisë, Mitsotakis, është ngjarja tragjike e aksidentit të trenave ndodhur në Larisa, ku humbën 57 qytetarë, ndër të tjerë shumë shtetas, pra qytetarë grek apo shtetas me origjinë shqiptare, të cilët sipas mënyrës që e ka trajtuar politika greke kryesisht grupi parlamentar i parlamentit që ka trajtuar çështje, ka zhgënjur shumë opinionin në Greqi, pasi të paktën siç është akuzuar ky grup edhe Demokracia dhe Qeveria, ka pasur tentativa për mbulimin e ngjarjes dhe jo për zbatjen e saj. Pra, këto zgjedhje pavarësisht se nuk është se interesojnë shumë qytetarëve grek, janë një test i rëndësishëm për partinë dhe kryeministrin Mitsotakis. Si që thatë, është një test për Mitsotakin kryesisht, nëse ai do të vazhdoj të luaj e fuqinë dhe përsinë e tij ndaj klasë politike, dhe nga ana tjetër është një test edhe më i lartë për opozitën, pra duke marrë si forcën, ishë forcën e parë, Sirizën, që tashmë është forcën e dytë të pakë në sondazhe, dhe PASOK-u që duket që nuk e ka gjetur vetë dhe nuk e ka shfryzuar, ashtu si duhet, këtë shansë të arë që i erdi në basë kaq vitesh, ndërkohë që Siriza kishte problem shumë të madhë bëndër për brenda. Ajo që duket qartë, është që forca e tretë, është një parti ekstreme djathtë e cila është në parlament dhe duhet të paguajë sipas sondazheve me përqindje shumë të larta. Edmond Goriu, unë të falenderoj për kohën, ishte kënaqësi. Përshëndetje Atina, faleminderit për ftesën. Faleminderit, ishim me Edmond Guri në Athin. Kemi mbritur në fund për ditën e sot me të Sot Live në Shqipëri. Për më shumë detaje, minutë pas minute, lajmet tona rifreskohen në Shqiptar.